çështja e dënimit me vdekje është një çështje e adresuar kohën parë si çështje e civilizimit ton nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian dhe më gjërë. Dhe në adresimin e kësaj çështje ka pasur një proces të gjatë kur janë hedhur nga vendet e para hapat për heqjen e dënimit me vdekje, të bazuar në shumë analiza, në shumë fakte, cilat kanë folur qartësisht se jo vetëm në aspektin moral të një shoqërie demokratike të bazuar në kartën universale të lirive dhe drejtave të njeriut, por dhe në aspektin praktik, dënimi me vdekje nuk i bën të pa evitueshme për shoqëritë ngjarje të tilla. Fatkeqësisht, shoqëritë edhe në vendet më të zhvilluara, edhe në vendet me nivelin më të lartë të civilizimit ton, i kanë në gjirin e tyre edhe këto qënje që janë në gjendje të shkojnë deri në shfaqjet më ekstreme të asaj që kam betur nga kafsha në qenën e njeriut. Kështu që rikëtimi dënimi me vdekje nuk është as i mundur dhe as një formulë apo një shkop magjik për të parandaluar të tilla ngjarje, cilat siç e the dhe siç e dim ndodhin në të gjitha shoqëritë. Ndërkohë që për sa i përket pjesës tjetër, unë duhet të them që në aspektin e kuadrit ligjor Shqipëria për shkak të disa ndërhyrjeve në vite në legjislacion ka të shkruar legjislacionin më të ashpër ose nga më të ashpërit. Çështja është zbatimi i legjislacionit dhe ajo që përbën një fatkeqësi për ne në shumë vite është pikërisht papërgjegjshmëria e trupave gjykus në raport me individ që kanë kryer krime deri dhe ekstreme, por edhe krime që në mos me vrasje kanë rezultuar në përdunime, në dhunë ndaj grave, dhe që janë lënë të lirë në sallën e gjyqit, apo kanë marrë dënime shumë herë më të ulta se sa që parashikon legjislacioni, dhe pastaj i kam përsëritur ato, duke shkaktuar dhimbje dhe plagë krejtësisht të panevojshme dhe të evitueshme. Pa tjetër që mundësit për të rishikuar legjislacionin janë gjithmonë,
por këtu thelbi është ngritja e trupave gjykus në nivelin e legislacionit. Ne kemi legislacion përgjithsisht standardeve të mira të shoqërive demokratike dhe sfida nuk është të shkruajmë më shumë ligje, sfida është të zbatojmë ligjet. Kemi një studim në dorë me Ministrinë e Brendshme për të gjitha rastet përsëritëse, do ta bëjmë publik së shpejti. Dhe kemi një numër jo të vogël rastet përsëritëse në vite, s'flas vetëm për vitet e fundit, po në vite, të cilat janë flagrante në aspektin e papërgjegjshmërisë deri dhe ekstreme të trupave gjykus. Dhe në të njëjtën kohë jemi duke reflektuar për një ndërhyrje në legjislacion që nuk lidhet me rastin konkret, apo nuk është rezultat i rastit konkret, të cilën do të përfshim në konsultimin kombëtar që unë kam lajmëruar, ku do të pyesim popullin për një sër çështjesh me një rëndësi të veçantë për të marrë një opinion të gjerë për tej partive, duke dëshiruar që të hedhim disa hapa të guximshëm së bashku dhe duke synuar që të angrejmë nivelin e dëgjimit të njëri tjetrit mes qeverisë dhe popullit në një nivel tjetër. Nuk mund t'ju them konkretisht sot, sepse jemi duke i formuluar pyetjet për qytetarët, por pikërisht në këtë aspekt synojmë të adresojmë përsëritjen. Ndërsa në rastin konkret e kam parë me shumë vëmendje të gjithë atë që ka referuar policia e shtetit lidhur me dinamikën e kësaj ngjarje, por edhe profilin e autorit. Nuk është rasti tipik në fakt i përsëritësve të liruar papërgjegjshmërisht, sepse shumë vite më parë autori është ndaluar për heqjet palishme të lirisë të një personi dhe e ka marrë një dënim të cilin dhe e ka kryer. Sigurisht mbetet pastaj çështje e diskutueshme nëse dënimi ka qenë i mjaftueshëm ose jo, por ka kryer disa vite dënimi. Është realisht tragjike, por siç e thash, këto janë ngjarje ekstreme të cilat nuk janë evituar në asnjë vend të botës, edhe nuk evitohen 100% sido që ti shkruash ligjet, edhe sado në lartësinë e ligjit të jenë trupat gjykusë.